është arrestuar personi 6 për grabitjen brenda aeroportit të Rinasit me datën 9 prill, i njohur si Daja nga Kosova. Ai quhet Ragip Xhepajdini, 50 vjeç nga Peja, ndërsa është arrestuar pas ditën e kaluar tek shkëmbi i Kavajës në një pronë të tij. Ai akuzohet si pjesë e grupit që bën grabitjen në Rinas dhe për strehimin e kreut të bandës Admir Murataj, para se të ekzekutohej, pasi ishte në kërkim për grabitjet e tjera në Shqipëri dhe ato në Greqi. Ragip Xhepajdini nga Peja, 50 vjeç, ishte person me precedent penal, pasi në vitin 2012 është akuzuar se ka vjedhur dhe 25 kg marë së bashku me 5 personat të tjerë në dhomën e dëshmive të policisë e Pejës. Po ashtu dyshohet edhe për grabitjen një banke në Istog në fund të vitit kaluar në Kosovë, ku vra një efektiv policie. Ishte i penduar i drejtësisë Alkon Bengasi, personi që përmendi për herë të parë para hetuesve përfshirë një personi nga Kosova me pseudonimin Daja. Me të njëjtin pseudonim Daja në rrëfimin e tij, Bengasi ishte referuar dhe Admir Muratajt, Tropojani që u vra gjatë shkëmbimit të zjarrit me policinë pas grabitjes. Përveç Dajës nga Kosova, Ragip Xhepajdinit, janë arrestuar dhe 5 persona të tjerë, Olton Veseli dhe Elton Pikli, të dy nga Kruja, që dyshohet se janë autor. Ndërsa Alkon Bengasi, i penduar i drejtësisë, Sajmir Çela dhe Renaldo Sula, akuzohen si bashkëpunëtor. Në kërkim janë ndërkohë Talo Çela, Klement Çala, Eldi Çala, Marenglen Hoxha, ishpunojës policie, Alex Pepa dhe një tjetër. Ndërkohë që koka e grupit Admir Murata nga Tropoja, i rrëtisur në vitin 2013 nga Burgu Grek, është vrarë gjatë shkëmbimit të zjarrit me policinë.